Japin dhe një përqafim të ngrohtë mamas së tyre, ftojmë me shumë duartokitje Fioraldën dhe Altionin. Përqafim të ngrohtë këtu. Sa të mirë që jeni, sa. O, zotat të mirë. Sa të mirë, zotë, shpjet. Sa zhvë qëtë, më mirë shë se sa të mirë. Puthën e fort mamin, tani, fort mamin, nga të dyja faqet. Ju qenkeni kaq të bukur, nuk isha parë ndonjëherë fëmijë kaq të bukur. Faleminderit. Por di dhe një gjë. Kjo Fioralda është edhe një nxënëse shumë e mirë. Është e vërtetë? Po. Mëson shumë? Po. Ke një lëndë të preferuar? Ke një lëndë të preferuar? Po. Cila është? Matematika. Oh, matematika, por unë di dhe diçka tjetër. Ti ke vendosur që tani se çfarë do të bëhesh kur të rritesh? Dentiste. Unë kam shumë frikë që të shkoj tek dentisti. Po ti si ka mundësi që të bësh dentiste? Gjithë fëmijët e kanë frikë. Kam shumë qejf që të bëjmë dentiste. Bravo. Do më premtosh që do më marrësh kursi për mua kur të rritesh? Po. Do vi direkt tek ti. Po. Po Altioni, Altion, po ti ç'do të bësh ti? Sa dëgjova diçka kishe një pasion të madh ti. Hm? Kush luan futboll shumë? Kush ka qejf Ronaldon këtu? Unë. Ti e ke qefë? Fioralda, po me shkollën si shkon? Sa largë shkolla nga shtëpia ku po jeton? Është një gjysmë ore. Ke marrë dhënje të mirë me shokët dhe shoqet? Unë dëgjova rrëfimin tënd, por dua të di, a ke shokë dhe shoqet të ngushtë aty? Vetëm a ke krijuar? Po, është vetëm një ra, Alesia. Alesia? Po. Ajo shoqja jote e ngushtë. Po. Me atë i ndan gjitha sekretet. Po. Shumë mirë. Por ne ishim duke folur këtu përpara që unë dëgjova dhe rrëfimin tënd që ka edhe djem edhe shok, të cilët kanë gabuar në mënyrën se si janë sjell ndaj teje dhe jam e bindur që ditën e hënë kur ti të shkosh në shkollë, do të vinë të gjithë, jo vetëm ata, por gjithë shkolla të përqafoj, pasi e ka njohur historinë tënde dhe pasi e ka kuptuar se çfarë goca e fortë je ti. Ne të dyja kemi një gjë të përbashkët. Edhe unë kur kam qenë e vogël, kam qenë vetëm 2 vjeç, babai im humbi jetën. Kështu që kjo gjëja ne na bën edhe më të forta. Dhe jam e bindur që ti do të bësh një nga gocat e këtij vendi, një nga gocat e forta dhe kryetare e këtij vendi. Vetëm mëso fort, mëso shumë. Elvis, kisha shumë dëshirë që atë mesazhin t'ia jepnim edhe një herë tani fëmijëve përballë. Shpirti i vogël, mosha juaj thot ndonjë fjalë edhe pa e menduar thellë. Edhe kur shoqet dhe shokët mund të kenë thënë diçka, unë e kuptoj që ata janë një pakic, por ato e kanë thënë ndoshta në formë shakaje, por nuk e din deri ku shkon sensi i shakas. Po unë po ta them një gjë me siguri. Me të vërtet, babai juaj është në qell, shpresoj të jetë në parajs, por ju ta dini që sot e tutje, ato që janë jetim dhe i mungon babai, të gjithë shqiptarët janë bërë babai i tyre. Kështu që shpirti i vogël rrie qetë, sepse ne do të na ketë gjithmonë ta. Fioralda, të vijmë gjatë javës tek shkolla jote, të ulim e bashkë në bank, se unë dua të bëjmë shoqja jote e ngushtë, edhe unë, jo vetëm Alicia, po edhe Marina. Pranon? Pranoj. Do i themi ca fjalë atyre shokëve? Po. Dhe shkriti për tasëm. Tani, po shoqëria e vjetër, unë e di që të mungon shumë, shoqëria e Belgjisë. Shumë. Aty ke shumë shoqe. Po. Por në Belgjë ju keni edhe gjyshin tuaj. Sa kohë ke pa e takuar? Nuk e maj men, po kam një vit. Pa ke kohë gjako. Ne kemi qenë në Belgjë, e kemi takuar gjyshin të nga afër, dhe ishte e pa mundur për të ardhur këtu, sa e nuk është mirë nga ana shëndetësore, por ka ardhur në përmjet një video mesajji. Le ta ndjekim. Unë jam shumë i mërzitur dhe në djali, ajo i unë moshtë të re, fëmijët i la foshje. Jam ka një mërzit që po të nga që që do e hedhën para të trikat. Varfëria në ndau, u juroj gjithë të mira që po edhe me gjithë mi, pa përsi se patkesirë mra mu me gjithë, po fëmi da jetojnë.
me nonë. E fjoli e rëtjoli, kam 6 muaj nuk i kam taku, më kam marrë malë shumë, pra tha. Bilesh dhe asë shpirti nuk më delë kurës, po si pasë. Dë do gjysh i fardi, u presë të dy bilesh të takoj. Të puhë të përqafoj se jetë anë shumë e shkutër një plegjërisë. Për një për mesë, për Fjolin edhe për Artjolin, të rriten, të shëndetë, pavarësi si jam pa baba, të rriten shëndetëm, ju do gjysh i shumë, mi gjë zemrë, mi gjë shpirë. O, puh, me marë. Me këto notët e tu të sinqert dhe këto sytë e bukur, qëfar do t'i thua gjyshit? Të ka marrë male? Në ka marrë. Shqiponja? Faleminderit. Elvis Reali është shumë e trisht që varfëria ndanë dy familje, se pikërisht për këta arsye janë ndarë. Po, thamë që në rastet që prezentohen Marina në emision janë në rastet që vinë shumë raste dhe ne gjejmë ato që janë, ne meritojnë më shumë t'jenë pjesë e jona. Për shkak se shpresojmë që bashkë me shqiptarët neve të lehtësojmë edhe t'ja bëjmë si një ëndër të keqe atë që kanë kaluar përpara. Nuk është vetëm rasti i asaj që ndodhi që ishte kryesorja që ne e përmendëm, po janë edhe vështirësitë shumë të tjera. Personat që janë atafërt në këtë botë nuk kanë pas asnjë mundësi të ndajnë asgjë. Ose janë ndarë dhe i kanë ndarë ato asgjë tjetër, as nuk kanë pasur probleme. As nuk janë zier, as i gjë, vetë se varfëria ka bërë që të largohen. Pra, ka do që ta kapësh, ka vështirësi. Ajo që unë i them, tyre dy fëmijëve të mrekullueshëm dhe Shqiponjës, mos u mërzisni, tash më keni trokitur në portën e madhe të shqiptarve. Dhe kush troket në portën e madhe të shqiptarve, do gjej një zemër të madhe shqiptare dhe errësira sa do e madhe të ketë qenë natë, në mëngjes do të jetë një diell që është ndritur. Jam i sigurt. Fjoranda, do më thuash një ditë të ndën, nga mëngjesi deri në mbrëmje, një ditë të bukur të ndën. Për shembull, unë e di që ditë të preferuar ju keni të dielën. E diela është ku unë me familjen time në orën 9 shikoj portokallin, edhe më e preferuar në portokallia është familja Astari. I ke shumë qef? Po, edhe dy policët, Gjugji. Me vërtet? Po vlaj, ko ka qef vlaj? Vlaj ka hequr mikrofonin se i pengon me sa duket. Alkioni, të bezdis mikrofoni. E shikon në qëfar përshtërsi e punojmë ne, more. Ja se ta regulloju. Si nuk e dija, moj Fjorella, që ju keni qef familje në Astari. Se po ta dija, do i kisha sjell këtu. Kej, që se kemi sjell? Do dojet i takoje? Pa. Familja Astari vjen në sken! E vogla. Si më shumë? E vogla, më halë të. Si e ti? Ka të ti. Një mbrëma, falim deri që erë. Një mbrëma, një mbrëma, falim deri. Kjo është burë i shpis. Këtë bëjtë futbolisti. Këtë bëjtë futbolisti. Alkion, si e ti? Tani neve gjithë e kemi nisur duke lut futboll. Ndoshta ti nesër pasnjësh do zgjedhësh një sport tjetër, por po të japim topin ton të parë që kemi pasur të gjithë. Mirë? Të duam shumë. Doni të uleni? Hajde, uleni aty bashkë. Hajde, ha? Jemi në bashkë stafur të faqe ti. Faleminderit, mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Aha. Kush e kënaq më shumë? Mirë. Je shumë mirë. Do ma zhungjime me topin a? Si do të ndaç klasë je? Klas 6. Klas 6. Sa në shkolla për këtë vit? Suksese. Je shumë mirë. Edhe djali im tek Roli në klasë të 6, 7 tek ajo moshës. Nuk ka po. Alkioni është në kopën. Avas, avas, do ikës e ti në shkollë. Në thosë shkollë ti?
Do bërë si polucit e familje astarin. Që të mësojmë gjithë dhe bëri më të mirët. Por, do jetë e vështirë për të bërë si polucit, nuk do të arrit do të. Ja, ja, nuk do të arrit do të. Nuk do të arrit do të. Ti e të një fanë se... Ajo është futbolist do të majë regjim. Po. Pa tjetër, sportist. Djet dhe regjim. Edhe stërvitje. Mirë, edhe sa më shumë golla. Edhe rafishate. Bravo. Ti Fjuralda je fanse e Bardherit apo e Principeshës? Se di. Nuk e ndan dot, a? Nuk e ndaj dot. Po më zgjodhe mund të vitë shkolla jote, rrim bashkë me një klasë. Qa banke ullesh ti? Bank para. Bank para, aty ku mësojnë gjithë. Bravo. Aty do vidhon. Pastaj jo, Principeshën e ke shoqën më të mirë. Shketi. Po të ngacmoj një... Principesha di anglisht, i kip një aponi. You know, po, maroni pun. We're best friends. Po deti në dobo. Vetëm unë jam i keqim duket, a? Vetëm volutit mos e rrik kësaj. Lutem, foli pak. Mirë ta bëri. Lutem, foli sa ma kanë zije. Po, unë të do të them një sekret që gjatë provave është ai që më gjuan mua. Mos ki më rak, do të thonë më rreth shumë herë më shumë ai se sa unë atë. Ai hakun jashtë skenës. Do vinë ta shikojnë një herë portokallin live atje? Se di. Ne si familja Astar ju ftojmë gjithë ju familjarisht të vini të shikoni portokallin live. Faleminderit. Sa e keni më shumë. Dorim jo vetëm me familja Astar, ja? Kemi të gjithë aktorët e portokallit që i takojmë mbrapa skenës. Dorim gjithë bashkë. Kjo është personazhi i preferuar tim, se ne morëm vetë ja erdhëm. Dhe dy policët. Dy policët. Edhe dy policët. Por të vishte portokallia, do të prezantoj me dy policët. Bile me makinë policie do të vishte. Po me furgonën e policisë. Por, ka ditë shka. Fjuralda, një nga dëshirat e veta që ka shprehur ndër vite ka qenë çanta e shkollës. Ka shumë vite me një çantë shkollë dhe unë e di që ju i keni sjell diçka. Fjuraldës, e dalë kjo. Pamajme? E majme. I lutëm produksionin andimoni. Po së dhe qëra pinda! Janë të rënda! Që nga në plot dhe të qanë? Janë të mbushra me mjetë e shkollore. Ani, prit. Kjo blu e të tjetë e jotja. Jo, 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 mos e exageronit. Jo, okej. Okay. Me Alkioni kjo është jotja. Kjo është Alkionit, është kjo është jotja. Faleminderit. Tak zoni. Faleminderit. Pastaj do keni kohë që t'i hapni dhe t'i shihni të gjitha mjetet dhe gjërat që ju duhen për shkollë. Keni gati për gjithë vitin shkollor. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Po pati lapsë kush me hapë mua. Jo! Qa ka të përënda? Mos i fut duar të aty ti. Kam qef shkollën e me. Jo, i qef duar të një gjatë.